Erzeni do vi menjëherë tek ty. Janë disa kamera që po i shoh edhe aty në ekran, që janë me kabull. Ato imazhet i çojnë tek serverat, tek DVR-ja, që dihet. Ka kamera tjera që janë të lidhura me fibrat optike që janë shumë të vështira për t'i gjetur, për t'i kapur, sepse fibra optike e vendos kamera aty dhe e përcjell fibra optike mund të jetë në Tiranë dhe e kontrollon në një telefon. Ka kamera tjera, ka kamera tjera që kanë vetëm burimin e rrymsin e energjisë elektrike dhe ka kartë memorie. Dhe çfarë do të thotë, me kartë memorie nga telefoni. Pra, me fibrat optike dhe me kartë memorie është shumë e vështirë për të dokumentuar se kush është. Por policia e shtetit i ka aksesët dhe mundet me dokumentuar çdo lloj kamere. Pse? Dhe si? Sepse ka distributor, ka një lloj fëmijësh dhe dashka ta bëjë policia. Do ta shëroj. Ka distributor për shitjen dhe blerjen e kamerave. Jo gjithkush ka drejt me shitje dhe me blerje kamera. Për shembull, kompania që e zotrojnë, po, vëllezër mi dhe unë, ne marrim rreth, po them, me të reja 300 milion lek në vit. Dhe ne kemi një distributor dhe çdo kalim kamre në dëgon ka një kod ku t'i nja. Dhe çdo kamer që është e vendosur ka një kod. Në anë të atij kodit del se kush e ka fund Shqipëri dhe kush e ka ble. Pra ashtu ka rastet kur vijnë kamera nga jashtë shtetit, që vijnë zez. Apo shumicën e rastëve. Do të bllokojnë me dokumentacion. Jo, një person që identifikohet. Dhe policia private. Çdo kuq që i vendosim sistem alarmi dhe kamera, ne kem kontratën me të dhe e çojmë në detyrim të policisë të qarkut. Keni detyrim të çoni gjithë materialet aty. Që është e pranishme. Unë kam rreth mbi 1000 sisteme alarmi dhe kamera në Tiranë, që gjithë ato janë në detyrim të policisë qarku Tiranë. Kam kontratë me subjektin, nuk e ndal kush ligji se ndalon një subjekt privat për me bë kontratë me policinë private Breçani për të vendosur 4 kamera. I vje bën kontratën siç është e ligjshme, po edhe nëse është person me precedent kriminal nuk e ndalon ligji me vendos një ambientin e shtëpinë vet. Kurse personi që i vendos do të ketë kryer një shkollë teknik ose të jetë inxhinier. E ke fjalën për punojësin tënd. Ne kemi në përbërë ekipë. Se ata duhet me ditë, edhe ata e di ligjin shumë mirë, sepse ti nuk mund të vendosh në një objekt në një dyqan, për shembull. Ti nuk e ke detyrim me vendos me pa imazhet e njerëzve të thjeshtë. Vendosë tek objekti jot, mbrëmë objektin tat dhe për të monitoruar derën, dritaren dhe ato pjesë janë të rrezikshme për kryen e një vjedhësi apo një të them diçka tjetër. Dakor, funksionon shumë mirë dhe është shumë e kontrolluar. Ligji funksionon shumë mirë. Po, atëherë pse policia është kompani... gjithë këto vite? Ora, më falni. Një gjë, çdo shëbë, shëbë, shëbë. Mund të pengojë policia është administrator, më falni. Sa herë që një administrator vi pallatit plotësohet me vërtetim sigurie dhe regjistrohet në bashkinë e atij vendit dhe ai merr vendimin dhe vendos kamerat e pallatit. Po në shtyllë elektrike në rrugë. Administratori shkon tek subjekti që i bli edhe në tren. Zëbërçani, po në shtyllë elektrike në rrugë. Jo, nuk lejohet. Është hapësirë. E ke pasur ka bllokuar shtyllë elektrike po aty se di. A është shtyllë rrezikë të shtyllë? Po falem, ke shtyllë elektrike, patrulla përgjithshme, inspektori rëndët, policia e shtetit, pse duhet presin, dalin se gjithmonë ne kështu kem punuar. Fatkeqësi është kjo. Na ndodhni problem, mësojmë nga problemi, psojmë edhe burra, hajde tash ta rikurbojmë edhe dëgjoni urrë, dëgjoni po jeshim për këtë, pse do të dëgjoni urrë? Si duhet ishte zgjidhur sipas teje? Përveç se jo me urrë. Kontrollin e territorit e ka detyri. Duke marr parasysh faktin që ky ishte një fenomen që nuk ishte zgjidhur. Drejtori përgjithshëm.